Buongiorno cari amici italiani. Oggi vi voglio insegnare come dire non ho capito in albanese. Cominciamo. Quindi, qui abbiamo la forma informale e formale. Per esempio, non ho capito quello che hai detto. In albanese diciamo Nuke Kuptova at cece. Nuke Kuptova at shethe. Non ho capito quello che ha detto. In albanese, nuk e kuptova atë që that. Nuk e kuptova atë që that. Un altro modo è scusami, ero distratta. In albanese, më fal, nuk e kisha mendjen. Më fal, nuk e kisha mendjen. Mi scusi, ero distratta. Më falni, nuk e kisha mëndjen. Më falni, nuk e kisha mëndjen. Skuzami, sta hu pensando a qualko se haltro. In albanese, më fal, e kisha mëndjen diku tjetër. Më fal, e kisha mëndjen diku tjetër. Mi skuzi, sta pensando a qualko se haltro. Më falni, e kisha mëndjen diku tjetër më falni, e kisha mëndjen diku tjetër. Po, ripetere, per favore, a mund t'a përsërisni, ju lutem? A mund t'a përsërisni, ju lutem? Po, i dirlo, di nuovo, kom parole pjë semplici, a mund t'a thua shprap, më thjesht? A mund t'a thua shprap, më thjesht? Po dirlo, di nuovo, con parole più semplici, a mund t'a thoni prap më thjesht? A mund të thoni prap më thjesht? No, no, a thërrato quello che hai detto. Nuk e kapa atë të që the. Nuk e kapa atë të që the. No, no, a thërrato quello che ha detto. Nuk e kapa atë të që thatë. Nuke capa atto che Che dici? Cfar te? CHE dite? Cfar that? Cosa? Cfar? Cfar? Quindi questa era la lezione per oggi. Ripetiamo. Non ho capito quello che hai detto. Nuke cuptova atto che te. Non ho capito quello che ha detto. Nu che Kuptova ha detto. Scusami, ero distratta. Me fall, nu che chiamandien. Mi scusi, ero distratta. Me fall ni, nu che chiamandien. Scusami, stavo pensando a qualcos'altro. Me fall e chiamandien di cù Miscusi, Mi scusi, stavo pensando a qualcos'altro. Më falni, e kisha mendje diku tjetër. Po e ripetere, per favore, a mund ta përsërisësh të lutem? Po e ripetere, per favore, a mund ta apërsërisni ju lutem? Po e dillo di nuovo, kom parole pjë semplici, a mund ta thuash prab, më thjesht? Po e dillo di nuovo, kom parole pjë semplici, a mund ta thoni prab, më thjeshtë? Non ho afferrato quello che hai detto. Non ho capa quello che detto. Non ho afferrato quello che ha detto. Nuk capa at che Che dici? C'è te? Che dite? C'ha that? Coza? C'par Questa è la lezione per oggi. Se vi piacciono i miei video, per favore iscrivetevi sul mio canale Viola GJ. Io ho anche la pagina Facebook, Let's Learn Albanian, il gruppo Facebook Learn Albanian with Viola, Instagram Learn Albanian with Viola, Twitter Al with Viola e se volete delle lezioni private potete scrivermi su gilbegai-gmail.com. Grazie mille, ci vediamo presto.